Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Jemi bashkë edhe sot në takimin e fundit për këtë javë. Është shtunë, data 28 shtator, siç do të ditën transmetimi drejt për drejt, ora 7 fiks nisim emisionin në ora juaj dhe për takimin e sotëm do të jemi së bashku deri në orën 8:55. Fillimisht duke ju njohur dhe përcjell lajmet e zhvillimeve kryesore që kanë ndodhur së fundi dhe më pas kthehemi në pjesën e komunikimit përditshëm me ju. Fillimisht me zhvillimet nga vendi në orajuns.tv, dosja është unike, nuk ka asnjë provë. Avokati Saljanit nuk ka kallëzim të rrem pa kallëzim. Baba i shantazhon fëmijën e mitur, do të vrasë nënën, arrestohet 40 vjeçari. Aksident me vdekje në Kuçov, makina përplas 50 vjeçarin, ndalohet shoferi. Pogradec, një burr rrëzohet nga bicikleta, i përplaset koka në bordurin e trotuarit. Ledoni Toga EOD e Shqipërisë përfundon me sukses tërvidjen Silver Row 24. Nxënësja 10 vjeçën në fresk largohet nga shkolla dhe alarmon familjarët, policia gjende banesa e gjushes. Pacientja me problemet të spektrit autik sorollatet 3 vite për azil. Analiza zërit Amerikës e reagime pas ndarjes së Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në procesin e integrimit e Europian. Shëbajen dhe pa ambasador në Shqipëri David Kostelancik ngec në Senat. Foto dhe video me këmbët e tij në polici, Ervin Saljani transportohet me makinë drejt burgut Firit. I dënuar me një vit heqje e liri, avokati Saljani do të niset drejt burgut Firit. Vrau bashkëqortë ngjyqtare, gjykata e lartë merr vendimin për Fadil Kasemin. Aksident në hyrje të Vlorës, një makinë përfundon kanal, dytë plagosur. Britania e Madhe mbështeti e zhvillimit të qëndrueshëm rural dhe turistik në veri të Shqipërisë. U largua nga banesa dhe braktisi fëmijët e saj të mitur e pëson 31 vjeçarja, 13 punonjës të policisë së shtetit dhe burgjeve trajnohen për hetimin e terrorizmit. Me video, vodhi një shumë parash në një pik karburanti, arrestohet 33 vjeçari. Celia Blusi Bunker, nëse deputetët mujohen, a mund të ndërhyj policia për arrestimin e Saljanit, ja shtot avokati. Të gjithë sytë tek Saljani, gjykata e lartë prish vendimin apelit për burgosjen e drejtorëve Hajdut Bashkisë, dosja e Qados dhe Mollës. Parandalimi i drogës nga të rinjtë të rritet bashkëpunimi mes familjes dhe shkollës. Protest për arsimin, banorët e fshatrave në Nikël kërkojnë ndërtimin e shkollës. Iku një pjesë e Kafkës, rrëfimi i turistëve që pan të fundit, Armand Nelen, diçka fryu në gojë, e na tha të ikni më pas dëgjuam shpërthimin. Grupi trafikoi 2.3 ton kokainë në Itali, gjykata e Durrësit lënë qeli Jurgen Kaçurin dhe Darianit Malokun. Dhënoi babain i cili u pajis me urdhër mbrojtje arrestohet 39 vjeçari. Goditi me shuplak nxënësin, procedohet mësuesi 40 vjeçar në Cerrik. U largua me dy të mitur nga një qendër sociale në Elbasan, gjendet 13 vjeçari ja si paraqitet gjendja e tij. Shpërthem bombëla e gazit në Pogradec, detajet e para. Vjeri Renusen e djalit arrestohet 59 vjeçari në Tiranë. Nëna kërkon ndihmë për vajzën 20 vjeçare është larguar nga shtëpia, nuk kam kontakte. I dënuar me një vit burg për dhunë familje, arrestohet në Tiranë 55 vjeçari, shpallën në kërkim. Rënkonte nga dhimbjet, aksidentohet e moshuara në Tiranë, teksa po kalonte vijat e bardha. Del pas 2 orësh nga Spaku, prokurori i Tiranës, bashkëqorti Irmonela Felajti, arsye pse u thirr në prokurorinë e posaçme. Koxhiu Spitali Memorial i Fierit, procedura avancuar e diagnostikimit të patologjive të arterieve. Dënimi me një burg, si votuan gjyqtarët për Saljanin, apeli sqaron si u mor vendimi për deputetin demokrat. Vrasja Eldoni Javorit, arrestohet Kreshnik Gashi në kërkim vëllai i tij. Vëngu qendra kombëtare e kërkim shpëtimit, 90 operacione me 600 qytetarë të shpëtuar. Viroza destinës Brati duhet të shmangim ambientet e mbyllura për të shmangur viroza, dhimbjet e kokës dhe syve vijnë edhe nga vonde nga skleroza shpëtohet nga mbytja 92 vjeçari në Berat.
Rama poston pamje 3 qendra shëndetësore të rilindura në Farg, Prush dhe Frutikultur. Shojmë lajmin nga politika. Burg politik Saljani jep mesazhin e parë nga burgu, nuk ka diktaturë që nuk mposhtet. Rama apel 5 vendeve të Bashkimit Evropian që nuk e njohin Kosovën, mos e mbani peng, është realiteti pak thyesh. Dërimi Njervin Saljanit, Vasili, narkodrejtësia, kjo monster që paguajmë qimet e kokës. Emigrantët Shqipëria krah Italisë, Rama në OKB, u përpoj që më të ndihmojnë vendim fshin, nuk qëndruam duar lidhur. Rama në asamblejnë e përgjithme të organizatës së kombeve të bashkuara, më shumë se kur kemi nevoj për tolerancë dhe besim. Ndoka në këto orë drejtësia po i bën shërbimin më të keq vendit, sot arriti kulmin ku një deputet mburgoset për shkak të detyrës. Mburgosja e Saljanit, blushi drejtësia e re një hanxhar në duart e narkoshtetit për të masakruar opozitën dhe azgjësuar demokracinë. Këllici skandal gjykatë e lartë i lehtëson akuzat drejtorëve të velijet. Bardhi i përgjigjet Ramës ke hallin e vllajt tënd, dënimi politik i Saljanit ka të bëjë me drejtësinë. Do të jemi pranë ti, Baçi, para burgut të Fierit, Saljani dënuar politik, çdo kush nga ne mund të ishte sot në vendin e tij. Ervin Saljani mbri në shtëpinë e tij të re, shoqërohet me efektiv në burgun e Fierit. Protesta kombëtare në 6 tetor Berisha thirrje qytetarëve, kush e ndjen veten shqiptar të bashkohet me guxim. Berisha Rama e dinte se ora e betejës vendimtare po afronte, prandaj zgjodhi dënim me burg të Saljanit. Mbretëria e Shpifarakëve, Rama reagon sërish për Saljanin, është mëkat edhe në librat e shenjtë. Berisha Saljani, qytetari vetëm i Evropës i burgosur, guxoi të denoncoj vëllain trafikant të Xhafës. Po do vendosi ndërprerjen e marrëdhënieve me kuvendin, Spiropali anulon mbledhjen e konferencës së kryetarëve. E shoqëroi deri tek dera e policisë në Albati, kjo që po ndodh është skandaloze, burgosja Saljanit, mesazh për opozitën. Kjo situatë mban erë, dënimi Saljanit lapaj ndëshkimi për veprën që ai akuzohet nis me gjob, deputeti denoncoi një fakt që u provua. Kryesimi shqiptar i nismave rajonale Hasani, zgjerimi projekti më i suksesshëm i Bashkimit Evropian. Transformimi në shërbimet e përkujdesit shëndetësor Koçiu, një ardhmë më e mirë për 230 fëmijët e institucionalizuar. Saljani dorëzohet në polici, pritet me ovacione, nga mbështetësit e tij sakrifica nuk shkon dëm. Nga policia, Saljani thot fjalët e fundit në liri, kjo është pengmarje politike, betejën do ta bëj edhe nga qelia. Avokati Saljani mbërrin policinë e Tiranës, deputeti demokrate Enden Selimlu. Nënshkruhet dokumenti për nxënësit që duan të marrin një zanat, Rama tregu i punës po i drejton të rinë të arsimi profesional. Saljani do të avojë dënimin në burgun e Fierit. Saljani pranon burgun, nish numri 2 i burgjeve, paralajmëron kujdes me ushqimet atje, ja çfarë ka ndodhur. Bardhi Saljani dënohet pa ligj, ndërsa Xhaçkës i jepet imunitet politik me karton dukush ndaj vendimit të gjykatës kushtetuese. Për shkallëzimin e aksionit politik Bardhi ndërpresin çdo marrëdhënie institucionale me majorancën. Saljani do të shkojnë në policinë e Tiranës, bardhës së mësot për militantët të mblidhemi për para. Deputetet e PD-s përfundojnë mbledhjen dhe shpallin live vendimin bardhi kolegu Saljani ka vendosur të bëjë sakrificë. Zbardhet vendimi apelit për dënimin e Saljani, deputeti demokrat mund të bëjë rekurs në gjykatën e lartë. Blushi, partia Liris, dënon me ashpërsin më të madhe dënimi politik të Saljanit, mbështesin protestën e 6 tetorit. Bega, integrim në shoqëri dhe mundësi të barabarta për nxënësit që nuk dëgjojnë. FRD në mbështetje të Ervin Saljani, shehu thirrje për pjesëmarrje në protestën e 6 tetorit. Shehi kundër protestës në shesh të ishin për Xhaçkën dhe Berishën, jo Saljani. Çela, bizneset e Pogradecit po kërcënohen me metoda gjuhëdhënie, po rrezikojnë falimentimin për të instaluar sistemet pa nevojshme. Meta i blajmin e hidhur sot u nda nga jeta vllajin besnik prej 32 vitesh Arben Xhafa. Dënimi Saljani me një vit
burg, Andoni, gjukata po krijon një lloj precedent. Jo me zhvillimin nga rajoni. Po ndiqe nga policia shqiptari për plasë me makinë efektivin gjatë aratisjes shpalet në kërkim. Lajçak flet për takimin me Kurti në New York. Nuk ka rrugë tjetër veç normalizimit të marrëdhënieve. Shteti katolik nuk i njeh pavarësinë Kurti kërkon Vatikanit të hapë mision të posaçëm në Kosovë. Çdimi diplomacisë sa bazi, Kurti e ka dëmtuar Kosovën në hapësirën diplomatike, kjo u pa me izolimin e tij në takime dytësore në SBA. Analiza Hoxha bëhet me standardet e dy fishta, kur bëhet fjalë për Serbinë trajtojnë me butësi, ndërsa Kosovën. Zhvillimet në Kosovë, Kurti takon O'Brien dhe Lajçak në New York. Orban Nohër, Brukseli ka bërë gabim historik me Maqedoninë e Veriut. Serbët protestojnë kundër dëmtimit të një faltoreje në Zubin Potok. Gallup Kosova në mesin e vendeve më të sigurta për të ecur vetëm gjatë natës. Osmani për Kurtin nuk dallojmë, jemi të pa kompromis veprimet në veri të ligjshme. Shqipëria çel në 15 tetor negociatat me Bashkimin Evropian. Republika e Maqedonisë së Veriut mbetet pas, reagon ish kryeministri bullgar Shkupi, le të vuaj pasojat. Aksion masiv në Pej, sekuestrohet mbi një ton drog me vlerë 5 milion euro. Vjosa Osmani takon Joe Bidenin, Kosovë, SBA, aleancë që qëndron në themelet e shtetit tonë. Brnabić presim qasje dhe masa ndryshe ndaj Kosovës pas zgjedhjeve në Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Osmani takohet në SBA me O'Brien, bisedojnë për sigurinë në rajon. 40 vjeçari merr para me makinë efektivin gjatë aratisjes, hedh nga dritare një pako me kanabis, shpallet në kërkim shqiptarin në Greqi. Ulu tash e informoi Komitetin Ushtarak të NATO-s për gjendjen e sigurisë në Kosovë. Bllokohen 24 prona në Prishtinë, Gračanice dhe Novobord dhe 11 vila. Përmbyset varka me emigrant në ishullin Kos, një grua humbjet ndërsa shpëtohen 15 të tjerë. Analizia Radio Europa e Lirë si është i shqiptar në Serbi. Më shkërcënuar jeta, kusari Lila me qasjen e Vučić, dialogu drejt dështimit. Çeku, Mickoski duhet ta kuptojë se ajo qeveri dhe ai shtet qëndron në këmbë, për aq kohë sa shqiptarët jetojnë në paqë. Dhe me lajmin nga bota. Shigeru Ishiba pritet të emërohet kryeministri i Japonisë. Sulmi në selinë e Hezbollahu, dy viktima dhe dhjetrat plagosur nga raketat e Izraelit. Emri dhe foto, shqiptari kapet në shtëpi bari bashkë me gruan. Ajo nuk digje. Izraeli godet selin qëndrorë të Hezbollahut në Beirut, ishte ndërtuar në ndërtesa banimi. Kremlini, doktrina e re bërthamore, është paralajmërim për perëndimin. Bëhe shuplaka ndaj melonit, i asi fondet për të ndihmuar Afrikën, përfundoj në duart e trafikantëve të qenjeve njerëzore. Historiku i garave më të ngushta presidenciale në SBA, Harris versus Trump, a do përcaktohet fituesi nga stuja e fort bën kërdinë, SBA 23 persona humbin jetën nga përmbytja dhe rrëzimi i pemëve. Propozimi për andarësimin në Këshillin e Sigurimit të OKB-s të vendeve afrikane. Aktivistët hedhin sërish sup mbi pikturën e Van Gogh. Kremlini doktrina e re bërthamore është paralajmërim për perëndimin. Akuzat për korrupsion, kryebashkiaku i New Yorkut, Eric Adams, paraqitet në gjykatë. Forcat izraelite sulmojnë selinë qendrore të Hezbollahut në Beirut. Nuk dihet fati i liderit Nasrallah. Dhjetra sindikata e OJQ në Spanjë kërkojnë grevë të përgjithshme në solidaritet me Palestinën. Erdogan kërkon që Turqia të jetë pjesë e përhershme e Këshillit të Sigurisë.
Trump zotohet janë fund luftës në Ukrainë. Objektivi strategjik, objekti strategjik pranurës së Krimes ngrihet një strukturë nga rusët, ukrainasit hapin sytë. Kishin lënë takim online, adoleshenti vret 42 vjeçare në Itali prej një jave figuron të zhdukur. Shpërthime në periferi të Beirutit, raketat izraelite godasin selin kryesore të Hezbollahut. Gjykata kushtetuese do të vendosë për kaosin në hapjen e parlamentit rajonal gjerman. Netanyahu, vazhdimi Hamasit në Gaza një lloj sikur nazistët të rindërtonin Gjermaninë pas luftës. Investitorët e pasur mbështesin Harris, por mendojnë se Trump është më i mirë. OBSH-t 37 qendra shëndetësore u mbyllën në Liban për shkak të sulmeve izraelite. Baje detyron Gjermaninë dhe Turqinë të zgjidhin konfliktin për statusin e doner kebab. E mbjetuara 102 vjeçe e Holokaustit vlerësohet me çmim deri. Rëshqitja e dheut shemb minierën ilegale të Floririt duke lënë 15 vrarë në Indonezi. Ndërtesa 14 katëshe u shemb pas tërmetit dënohet me 865 vite burg, kontraktori Godinës ku humbën jetën 96 persona në Turqi. Gafa e fundit e Bideni, presidenti Amerikan haron ku ndodhet para liderve botëror, mirë se erdhët në Washington. Video dramatike që një pitbull shpëton familjen duke vrarë kobrën që hyrin në shtëpi. Finlanda do të vendosë bazën e NATO-s pranë kufirit me Rusi. Shumë dhe lajme nga sporti. Trajneri Ignatias Aragon pas humbjes me Partizanin do të analizojmë gabimet tona. Bayern Leverkusen Xabi Alonso nuk ka më presion për ne. FSHF Sunday League 9-9 përfundon java e parë, njihuni me rezultatet. Superkompjuteri Opta ka parashikuar renditjen përfundimtare të Premier League-s. Video, karameli e gazetarit e shpëtoi nga kolla, Flick e falenderon me një dhuratë. Xhaka kërcënon Bayernin, po e pres me padurim, jemi kampion dhe e përballojmë presionin. Operohet Rodri, Guardiola fatkesisht morëm lajmin më të keq. Dhuna mes tifozëve në derbin Genova Juventus do të luhet pa spektatorë në stadium. Sekretet në librin e tij, Sir Alex Ferguson zbulon lojtarët që dështoi t'i blinte tek Manchester United. Kafshoi kundërshtarin sulmuesi rrezikon një dënim të ashpër. Penalti për Al Nassr, shihni ku drogon topin Cristiano Ronaldo. Superliga e Kosovës vjen humbja e parë për Suharekën në shpëtim Durrës. Hansi Flick kalon rekordin e Guardiolës, arrin 7 fitore në 7 javët e para të La Ligës. Partizani triumfon ndaj kampionëve në Rogozhin. Pjanić firmos me skuadrën e re marrëveshje për një vit. Pas vdekjes, rezidenca luksoze e Sven Goran Eriksson del në shitje për 5.7 milion euro. Bota ciklizmit në Zin dalë nga jeta 18 vjeçaria pas aksidentit. A do të dalë Tirana nga kriza e barazimeve në ndeshjen ndaj Skënderbeut, çfarë thon statistikat? Asnjë kufizim për të huajt në futbollin shqiptar. Hafizi, akademit, janë në krizë, do të zhduken. Këto ishin lajmet dhe zhvillimet kryesore që ishin raportuar në të paktën 24 orët e fundit dhe ne kthehemi në studio për të vjuar programin me telefonata dhe bashkëbisedimin me ju. Përmes dy numrave të kontaktit si për herë tashmë në 068 60 54 639 068 99 00008. Numrat i keni në të djathtë ekraneve tuaja, të cilat ju mund të përdorni gjithmonë në këtë hapësirë televizive nga ky moment deri në përfundim, deri në orën 8:55. Por të na u bashkuar në komunikimin e drejt për drejt me ju, që nisë nga kjo orë deri në 8:55. Ju ftoj të na bashkoheni edhe sot, sapo ju përcollëm dhe njohëm lajmet e zhvillimet kryesore në faktin 24 orët e fundit përmes faqes sonë të webitora news.tv, në të cilën ju vazhdimisht kudo që ndodheni mund të keni akses për të na klikuar aty dhe njohur me zhvillimet, lajmet, ngjarjet, emisionet që nisin nga mëngjesi ato të pasdites në mbrëmjen gjithçka tjetër rreth lajmeve dhe programacionit larmishëm këtu në Ora News. Ju presim edhe sot në takimin e fundit të kësaj jave, shtun data 28 shtator në 068-99-00008, 068-60-54, 639 për
të na u bashkuar dhe bërë pjesë e programit për këtë takim të fundit. Jemi drejt për drejt në Ora News, në radio 96.7 MHz dhe në live stream në Ora News.tv në të njëjtat format të mënyrë se si ju mund të ndishtni, ashtu si zakonisht. Ora 7:21, kjo është pjesa e parë, vijimi i pjesës parë programit për takimin e sotëm, është unë data 28 shtator, komunikojmë së bashku deri në orën 8:55, për çdo problem apo shqetësim që ju keni, si për herë në dy numrat e kontaktit, 068-60-54, 639, 068-99-00-08. Jemi në pritje telefonatave të para dhe për takimin e sotëm në këtë të shtunë, ku do të qëndrojmë deri në orën 8:55 në takimin e fundit të kësa jave, ndërkohë për gjitha datë të cilët nuk duan ose kanë të pamundur për arsye të ndryshme për të bërë pjesë e emisionit në përmjet telefonatave, mund të na shkruani në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram, si të televizionit, ashtu edhe në llogaritë mia personale për problemet apo shqetësimet që ju keni. Bukur. Ju presim edhe një herë në 0688 60 54 639 dhe 0688 99 00008 në këtë pjesë të parë të emisionit Ora juaj për takimin e sotëm. Mirëmëngjes, telefonata. Kemi? Okej. Okay. Ta marrim ne. Okej. Okay. Mos ta dërgoni zile se ne nuk ju marrim dot. Si dikur. Po sot nuk çon kur zile edhe nëse ka leks, rrezikon ta hapë edhe. Ikin ato para që janë në kartë. Si? Ka skaduar. Mendova se po nuk që kam vetëm. Gjithsesi. Ju presim në 0688 60 54 639 0688 99 00008. Ora 7:23 minuta, jemi në fund të pjesës parë të programit për takimin e sotëm dhe në pritje po ashtu telefonatave të para për sot për gjithë ju që jeni duke na ndjekur në transmetimin drejt për drejt, apo kemi përfunduar pjesën e informimit që besoj është e rëndësishme. Na keni kërkuar në vazhdimsi në fakt, edhe pse ne kemi dashur që ta minimizojmë pak sa, për të pasur sa më shumë kohë televizive për ata që duan bëjnë pjesë emisionit, por në gjithsesi, se cili për atë pjesën e vetë. Ka dominuar java që kaloi ajo që të gjithë e pristi me padurim në fakt, dhe prej muash, na keni pyetur, jo më keni pyetur, për çështjen e indeksimit të pensioneve, që tashmë edhe 2-3 ditë besoj, nëse ky muaj është me nga dita e martë fillon të zbatohet dhe aplikimi fillon të zbatohet vendimi i indeksimit pensioneve në vlerën e 4.1% ku secili prej jush do ta ketë atë të integruar në masën e pensionit mujor pavarësisht mënyrës se si e merrni përmes bankës apo fizikisht në dorë nga ana e postës. Ndaj nuk do të ketë asnjë problem, nuk do të bëj askush, sepse ditët e fundit na kanë shkruar që çfarë dokumentesh do. Jo, është njësoj. Por zakonisht kemi marrë pyetje nga ata të cilët kanë dalë së fundmi në pension, nuk duhet dhe s'ka nevojë për asnjë lloj procedure, thjesht ai integrohet në masën e pensionit mujor si zakonisht dhe bëhet kjo shtesa për llogaritje me vlerën e 4.1%. Okej, shkoj me telefonat, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Okej, okay. Po duhet të ulin zërin televizorit për para se, mundësisht dhe idealet dhe ishte për para se të formoni numrat. Shtu që tentoni sërish, por këtë herë nëse më dëgjon duke ulur zërin e televizorit pasi është e pa mundur komunikimi në kushte normale. Dhe sigur po thoja këtë do bëhet normalisht kalimi i pensionit, ndaj mos u shqetësoni fare për këtë fakt. Alo, përshëndetje. Tjetra, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, zonjë, urdhëro. Unë jam ajo zonja që u ka marrë nga Durrësi për punën e lejes së ndërtimit, lagja 10 rruga Murat Sefa. Nuk e di çfarë u bë, keni pyet apo jo? Është një zonë të cilën për momentin e dashur, bore shumë që më more. Për momentin janë ndaluar ato leje, për shkak se do të bëhet një verifikim dhe më pas me vendim edhe të bashkisë dhe të këshillit të ministrave do të vendoset, por jo tani. Ja të sa mund të zgjasë, se ne kemi këtu. Presim në një përgjigje për shumë një shpresë.
E di, për momentin janë pezulluar aty e dashur, për shkak të zonës specifike që ndodhet. Ma dje, dje pas dite ma kanë sjaruar si detaj, dhe unë të një dëmë pyetje bëra që, okej, okay, dakord, nëse jemi në këto kushte, por kur mund dhe si bëhet që një person aty ka këtë situatë, dhe ka domosdoshmëri për ta rregulluar atë gjë në kushtet e vështirësisë apo gjendjes së rënduar të shtëpisë. Po. Edhe fatkesish nuk më dha një sjarim, me thënë drejtën. Ashtu po. Jo, thjesht. Se sa ne na përcjellin, po thashë është vërtet apo jo? Jo, e vërtetë ishte, por ma theksuan për momentin, pra nuk e thaan që kështu do të jetë gjithmonë, sepse aty ekziston një shtëpi apo jo. Dhe fakti që është shtëpia, ndaj po them, pra. Por që nuk e di sa do zgjasë, dashur. Nuk e di ku që të bëjë kjo qeveri me këta njerës, që s'merë asë një loj mase, ne kemi nevoj vërtet ku shkrim kamës. E di, prandaj edhe unë ju mora adresën e zonës për të pyetur dhe ky ishte sjarimi që na dhanë. Okej? Tashti, ku do hapim sytë në televizor, ku, qarë shprese, ku, si dhe kuptojnë? Këto janë vendime dhe lajme që bëjmë publike dhe të qohën të kjo. Unë do kujdesem her pasere që ti bëj publike dhe ti them. Kështu që në një mënyrë apo në një tjetër do vi lajmi edhe te ju patjetër. Shumë faleminderit, truj zoti. Faleminderit ty. Ditë mbar. Mirupafshim. Ikim me një telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo. E kemi apo jo? Okej, bukur. Presim pak momente ose në të kundërt pastaj kalojmë në hapësirën e parë publicitare në orën e 28 apo jo, Frenk? Nëse je aty, nëse si aty. Okej, kalëm në publicitet dhe këthejme pas pak në pjesën e dytë. Këthejme në studiu në pjesën e dytë programit, ora 7:29 minuta, se cili për jush e ka detyrim që të kujdeset për të pasur gjithmonë ujtë mirë në shtëpinë e vetë. Dhe kur kjo e gjitha vjen me një lehtësi të jashtëzakonshme përse, mos abonohemi në Ecosoft me vetëm 13.900 lekë në vit pagesë, të cilën mund të aboni si pas mundësive që keni, por kaq pak sa është në vit, besoj që është e përballueshme nga të gjithë kur bëhet fjalë për një produkt kaq i rëndësishëm të përditshmërisë dhe të jetës tonë. Do të keni gjithmonë ujë të pastër, të mirë, të shëndetshëm, me cilësi të mineralizuar dhe pa pasur asnjë lloj shqetësimi për ta konsumuar nga gjitha grumoshat në shtëpi tuaj, nga më të vegjël deri tek më të rriturit. Vetëm një gjë që duhet bëni është të telefononi në 0677 40 40 504. Faleminderit Ecosoft. Ndërkohë ne i rikthehemi komunikimit për këtë pjesë të dytë, ora 7:30. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje. Ule një zërin televizorit, ju luta. Mirë mëngjes. Po, mirë mëngjes. Me Klodin dhe shumë. Klodia, më urdro. Klasin. Klodia. Klodia? Po. Ndurë që të televizorin dhe. Ule zërin televizorit në zero. Falë, që të mbërë që televizorin, se nuk të dëgjoj mirë. Vetëm pak shpejt, të luta. Klodi, kam problem të pyetur më tepër, sepse mund të japë një kam privatizuar shtëpinë në 94. Unë pak. Po? Me akt marrëveshje. Me kështu privatizimi. Akt privatizimi. Po. Alo? Po, hamo zotë li folë. Hapë të qikë zërën. Po, mëse hapa të televizorit, të ludëm. Unë nuk po flasë, po të dëgjoj ty, kështu që vazhdo. Të lutem. Të lutë e unë dronë. Urdo. Klodi, ku mund të gjerim atë tapin e shtëpis? Duke aplikuar i dashur, në jelbene ose me noter nëse nuk e bëndot vetë? Jelbet se bëj do të nuk u shikoja në i valitë. Oke, okay. Shkonit e një noter i ndëruar dhe i ja u bëndë gjithë procedurën si që duhet bërë. E gjera i tapinë? Jo, nuk e nxjerr ai, ai aplikon, sepse për të dalë duhet aplikuar me gjitha dokumentet që ke, ose mund t'ja u bëj dikush që ju e njihni dhe mund ta përdor platformën Yelbenia ose e bën noteri, pra mos e merr më qoftë sikur them shko te noteri dhe duhet shkosh patjetër aty. E bën me noter në të saktë, po, se na kërkon. Edhe ashtu mund ta bësh dhe pastaj priten procedurat e që zhvillohen kadastër deri në përfundim të saj. Ne kërkojmë për punën e dritave, po s'kam problemun për ato që që në hapa jo, që ishte blokuar kjo akt marrëveshjes, që të ka marrë dhe njërë tjetër. Po që kështu aplikohet, i nderuar? Faleminderit. Të lutem, edhe për ty një fundjavë të bukur, shkojmë bashkë me zonjë, shkojmë telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo? Po? Mirëmëngjes.
Mirëmëngjesi, Klodi. Urdhroni. Jam një pensionist që kam punuar rreth 25 vjet. Edhe si masonjeve të qeveris do në ngrinë pensionet 450 lek. Si mund tjetë e vërteta kse pune? Po jo, më ku e dëgjove këta? Po e dëgjove në përnëmjet e medjave tuja. Që do rritën pensionet 450 lek? Po, pra, 4.1%. A, 4.1%, indeksimi? Indeksimi, ha. E po. Të shi, ashtë indeksim, apo është rritje? Indeksim. Po mirë, të shi, shumë pak për buri fort. Pak është, në thënë të drejtën, po. Pak, e? Pak është. Shumë pak më buri fort, se kena punu... Buri fort. Ne e kena ndërtu këtë Shqipëri. Po më mëse, je paguar, për. U kena paguar, oh, leqe i kam paguar, po edhe më kanë humpë dhe 3 vitet e punës. Më kesh akoma, thuaj. Më kesh akoma. Duk, kam punu një në 4 vjetë e gjysë në kooperativë kujtore. Sa e ke pensionin dërruar? Unë 160 lek. Ashtu, ha? Po. E që kam punuar në ndërmarje shtetërore, gjithmonë, kam, kam paguar siguracionet, kam punuar me një dyqan vogël kam pas, edhe në kooperativën kujtësore kam punuar në rreth 4 vjetë e gjysëm. Një vit e gjysëm më kanë dalur, një vit e tre vite nuk dalin, 80, 81, 82. Me sa vite ke dalin pension? Me vite 31 e 3 e 2 muaj, 3 muaj. Po bra. Po pse të kanë umbra ato 3 vitet e... Po ku t'i gjahë unë më përri forë, se s'po gjithë në kërkun. Kam qenë në Lundër, kam qenë ku do i kam kërkuar, ka arshivën ato aplikacione që kam bëtë e Albania janë sa për namë. E kuptoj. Mi e dashur, falenderoj shumë për telefonatën, t'uroj ditë të mbarë. A mund të më japësh një përgjigje për këtë punë? Nëse ato nuk gjenden, vetëm gjykata i nderuar. Vetëm e gjykatë? Për pa tjetër, nëse i ke kërkuar gjithandej në për drejtori arkiva dhe nuk janë gjenden. Kudo, kanë gjenden në Lundër. Do thot që ato nuk ekzistojnë si vite dhe zidhe me gjyqë. Po të si unë kam punuar edhe kam bërë 700 ditë punë në vit. Kam ndërtuar shtallat e kooperativave bujqësore. Po mirë se atë kur u bëte kuzimi, kam. Po nuk është argument. Po nderuar, e kuptoj, por nëse ato nuk gjenden, nuk është argument ky që kam punuar. Faleminderit edhe një herë, shkoj me telefonat tjetër, mëngjesi. Faleminderit, hajde, mirë pas. Mirë mëngjesi. I dashur Klod, bëj mirë në botë që je. Dhe edhe unë shqetësim për pensionin kisha. Po. Një pension, 68.000 lek që kam dalë familjar të burën, ka shku 100.000 lek. A i në thot, mesataja e pensionin thot po 170 lek. Po, më bëmi për mesataja. Apo jo? Po. Palën me ne këta. 4.1. Më 4.1 shto 2.700 lek. E. Dëmajmë shpine, dëmajmë pension, dëmajmë i lachet. Po të bëjmë harë ju qunave, që i kena si majetër që na imbulone. Se këtë për një shkretë, dërim ke koshët e plerave. Nuk është turk? I ka rritë pensionat ministrave, ato rrugë, ato atyre, dhe fukarit e shkretër i rrugëve. Sa ka si puna jina, unë më hajtë më mbulojnë 2000. Sakt. Shala për na ingrejnë i qikëzori. Neve? Të përshëndes e ideali mërkullushëm. Të përshëndes e donë shumë, kalojnë fundjatë bukur. Ta, shkëm i telefonat tjetër, mëngjesi. Alo? Alo? Mirë mëngjes. Flisni, ju lutam. Lodi. Urdhëro. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam një qytetar. Pse mbyllë? Okej. Do na marrë sërish besoj zotria, shkoj me tjetër telefonues, mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjes, zoti Klodit. Mirë mëngjes. Di qa do të them, mirë me gjë e fituam atë davan e kooperativë se të somet. Po në dalin qa njës, aty si do linja i djetë e televizionit s'kanë, dhe në bende në listën e ish kooperativare. E u do t'i them ati zotë një, a i nuk e ka parë një ditë dhe një orë kasë në kooperativës. Edhe nuk ishte 25 metri 10, po do mbushje moshën 50 për gratë dhe 55 për burrat, edhe do mije një pension maksimal dhe minimal. Pra minimali ishte si mbasë realizimit të ditë të punës. Ditë të punës nuk ishi me lekë, ishi me pika. Në punë të këtyre pikave, do mije pasje vlerësimin në lekë, po ku të thoshe një vitë, ku se për burrat ishte 55 vjeqë. Pra krasimi, mi disa sejt kohë, edhe sot,
është si nata me ditët. Po pse? Në atë kohë punoje për shtetin dhe i bulon të shteti. Kurse sot është të gjepi. Përndë i themi zotin kryeministër. Mos në bani të rolatje me eksperta, me së eksperta. Me qindaka dhe me shtesa, ku e di unë me bonus i të gjithu. Me një vendim si kjeveri, të paguen në një urgjende, ku shdo që të marit pension të lartë, të paguen i lekët. Ndryshen nuk ka. Të me në rahat. Mos kemi më rak, asë ndej, asë pëtej. Falim dhejës. Falim dhejës dhe tu i nërvar. Ditë mbarë. Shiko, ka një gjë, duke rëndë gjithë dakord, me pensione që janë vërtet të ulta, por kur futemi te kjo pjesa e punës që ka bërë secili pastaj, shikoni, nuk është faji askujt që dikush bën një punë të mirë dhe dikush bën një punë më pak të mirë në kuptimin e lodhjes fizike. Ndaj sot, nëse dikush është inxhinier dhe dikush tjetër është marangoz, nuk është faji inxhinierit që marangozi thotë unë po punoj këtë lloj pune dhe pse? Tani secili në jetë zgjedh atë që i përshtatet në llojin e punës. Nëse nuk do shkëlqesh në shkollë, nuk mund të bësh mjek, po themi, informaticien, inxhinier. Ndaj për të jetuar dhe për siguruar të ardhurat, do bësh një punë që të përshtatet brenda kuadrit të arsimit që ke. Thashë, duke hequr atë pjesën që bijem dakord gjithë për masën e pensioneve, por nuk du të shërbej kjo gjëja, kam punuar në ish kooperativ dhe, okej, okay, atë pun dhjetë bëje, po themi. Pra nuk ne ka fajnë askush që një kategori bë një pun më të mirë se sa e jona. Okej, okay, jemi në pjesë të dytë, ora 7:40, shkoj me të tjerë telefonuës në 0-6-18-6-15-4, 6-39-0-6-18-9-19, 00008. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kryeministri para një muaji si mbroj kryetarët e bashkisë tanë për këto tokat, për këto shtëpit, pallatet që s'kan hipotekë. Po. Ne dim që bëjmë e si kur do dali kjo vendimi. Shiko, e para vendimi ka dalë, marveshë është firmosur dhe është në zbatim, dhe askush nuk do bëja zjo nëse ka aplikuar për legalizim të banesave. Kërësisht janë banesat e banimit, ato banesat e... Që janë pa qiftikrat për njëzë, që janë pa legalizim. Tokat nuk është se përfshien shumë, me thonë të drejtën, por... Për sigur e dhe atje që do shkërë zonimi dhe do... Prioriteti është të banesat, por pa e lëndë të pjesë. Por kërësoria është ajo firmonës mësë shumë di për shtëpi dhe banimit. Se janë edhe në masë që dominojnë stoqet në për institucionë. Mirë, falim deri dhe ty. Telefonata, mi mëgjesi. Mëgjesi. Urdhëra. Lodi, përshëndetje. Përshëndetje. Do më falës, se mos ju bezdis. Sta bezdis fare. Po më para disa ditës ju moran telefon dhe më mbajtët numërin e telefonit. Për cilin? Unë e bëra publike atë problemin që kam në hipotekën e Sarandës, e lodem. Po? Edhe duha të aqoj deri në fund, se më kam fshehur certifikatën në lloj-lloj metoda edhe përpunime të tjera. E kuptoj. Të lutem, më jep një zgjidhje. A ndëruar? Nuk. A më kuptove? Të kuptova, po çështja është që disa probleme zgjidhen edhe në dyert e gjykatave tash. Mund ta thash edhe në kaluar. Ka mbaruar me gjykata. Të lutem shumë, mos u tërmni nga politika në të rëbur. Pse më shiko, jo, ndëruar, dëgjo pak, nuk të lëhun të flasë me të gjurë. Kam barua ma me gjikata, mos u tërëm një nuk më në, po jo më jo, po shiko, oj dashur, nuk më intimidon dot mua, oj ndëruar, dëgjo pak, një sekund. Po pse më bën të dal nga vetja se nuk dua? Po mi më dilë si të duash. Oke, ja të dalë si të dua, mua s'ma ndihem fare për politikën i dashur, ja ta them këtu publikisht. Po stacioni, që s'ma të bënë? Po një sekund. Unë avin të kjava, e bëra publike. Po mos më... Më lidhë me i gazetare, mua një sekund, një sekund. Me dokumenta. Më dëgjo pak, i dëruar. Të pak të tërgjitë atë që the, jo frika e këshu se s'ma ndihem, po kur s'ma ndihem fare, po themë, edhe asë më intereson. E po nëse e di, pas taj, ikim e telefonat tjetër. Ikim, lullem. Do, ti bëjmë publike anket. Regjia, të lullem. Oke. Tani, e para njërë nuk na intimidoni do të me këto idiotësira. Frik nga politika mund keni juve,
Se ne s'ta paguan politika me qënë se ndoni të dini. Dakord? As taksa tuaja. Ndaj shkoni kapini për kollare ata dhe më statoni ne kemi frikë. Dakord? Unë s'kam frikë njërë. Kam frikë nga Zotit. S'kam frikë se si kam përkesh kujtë. Për kundra zi. S'duhet thëmë, po. Nese. Shku që frikën bajni për vete. Shkoj me telefonat tjetër, më gjesi. Më gjesi. Urdhëro. Kam një problem. Thuaj. Jam një pacient. Aha. I në ku me diabet. Jam ta 13 vjetë. Aha. Edhe sot ma është një qalë, ma është largu guali si metë. Ma ka dhënë me një tjetër guali që ajë visha me frimborkun. Aha. E dim, e dim. A ka mundësi që mund t'ja jetë një ministrës? E kemi për cilin deruar dhe të shpresojmë që në listën në arsme që do të publikohet për këtë që sa po ju tha të ndryshoj, se kam marrë gogja denoncime dhe telefonuas për këtë shqetësim. Se ja kam ba edhe një letër, ja kam qutje, ja kam postu, po kam frikë se nuk do t'a fusin ke kohim e turinëve. Ja, ja, s'ka lidhje. Ne? Nuk është ashtu ndërruar, me gjitha të të shojmë në publikimin e listës tjetër se si do tjetë kjo qasje. Mirë? Mirë, më rëfarim. Për shëndet shumë ndërruar, e di, këtë drejtë. Nuk kam punë politika, nuk jam nga ta që merë me politikë. Po, ju më ndërruar, jo, s'ka lidhje me atë. As, e para njërë s'mere mi ne. Nuk kam shqetsus, po, se vetëm të politika, gualis në me jetë efekt. Mirë ndërruar. Të falenderoj dhe për shëndet shumë, ditë mbarë. Në të ditë marë. Gjithë të mirë. E kalosh mirë. Oh, okay, faleminderit shumë. Një fundjavë të bukur. Me politikë nuk merremi ne, ju merreni gjithë ditën. Ne nuk merrem. Alo, përshëndetje, uleni zërin e televizorit. Përshëndetje, Klodi. Më dëgjon nga telefoni dhe ule zërin e televizorit. Po, kam ul fare. Po, më thuaj ndërruar. Shkemi mirë. Mirë. Përshëndetje. Mirëdhes. Jam ai Galip Gjoka për atë që pa të thonë shtator. Do rregullohet dhe puna jote. E di Gali, presim. Të presim, shiko, e di pse? Unë presim me padurim që të mbaroni edhe këto dy ditët, që të mos na thonë, po prisi s'ka mbaruar shtatori. Mirë. Mirë, këtë ha, të je. E kuptat? Të je djali mirë. Të falenderoj shumë. Do me të takoj pasaj. S'ka... Falenderoj. S'ka lidhje fare. Falenderoj. Gali Gjoka jam, o. E di. Ku jebi? Nesë. Kemi telefonat më mëgjes? Apo? Në një pra e thamë, në një tëtor. Kështë pensionin e arshëm që do mëni. E keni me shtes. Më mëgjes? Më mëgjes. Urdhëroni. Ta një kam një problem. Besoj se ishi për gjithë shumë kë. Po? Kam me një ndërtim, më kërkon që të paguaja trollin, i mora gjitha të letat e paguava trollin, se leja kishe dalë me një shëndim, me fjallë, ajo tapirës, në thëmë. Mm-hmm. Pasi qova këto gjitha tje me dokumentat shëqërus, këto pagesat, mm-hmm. Më thonë, duhet paguar një dukotiqen, një këtë 2-6 qishin. Që ishin në 10 mil lekë të vjetra, kuptonte, një shumë e vogël. Mm-hmm. E pagova dhe këta, me ato i Albania si që behet, këto që vatë i pagovat e posta, pas një jave 10 ditë më thonë që nuk e dorëzuar atë tapin originale, atë akton sin originale, ndërko që unë e kam dorëzuar akton sin originale me gjithë dokumentat. Ta shi, s'ka një detaje komunikimi, si, unë jam një pozit që dikush për ma kërkom për ta bleja të ndërtesën në tje. Një sekund, urdhëra. Ti për qëfar ke aplikuar tani të kjo procedura? Kam aplikuar për pagesën e 300 metrave okay. Truall. E pagove? E pagova, jo vetë në te, për dushën e ca pagesa tjera. Nese, i ke mbyllur këto detyrime pra. Po, me kopjot të... Qëfar dokumentit të thonë nuk e dorëzuar? Nëse... E fundit me edhin e i Albania, thosh që nuk e dorëzuar akt përsin originale.
Po ti këta kërosi originale, si e ke dorëzuar, fizikisht apo përmes Jelbenjes? Me post, me post. Me post. Përveç me Jelbenja... Po, pas Jelbenja i duhet skanuar, po, po, e sakt, e sakt. Skanuar të gjitha këto, bile kam, kam edhe përgjigjen që kërë zarë për shmarë, se e bera me letë porosit. Shiko, nëse i ke këto dyja, atë që ke marë përmes postës, që zarëfi është depozituar, dhe këtë të Jelbenjas, mund të na i nisësht ne? Qëfa të dërgoj juve? A të përgjigjën e fundit të Jelbenjas që thot duhet dorëzuar originalja, dhe pjesën kur të thuhet nga posta që është marë si zarë. Okej, okej, të shkojtë në një nështu se zdi... Po thuaj dikujt, nisja Klodi Karaj, thuaj, në këto rrjete sociale. Klodi Karaj, me vova aty, me WhatsApp, me se ta që jundi? Në Messenger, Facebook, po se di e i përdor do ti? Në Facebook, provoja një të ju, Klodi Karaj, mi do dalë pak më vonë andej. Okej, ashtu bëjë dhe na i nisë. Ku banu, ku jeton ju? Urdhëra, unë në Elbasan. Elbasan, okej. Mirë, të falenderoj shumë. Shumë falenderoj unë juve. Ditë mbarë, ikim me telefonat tjetër, mi mëgjesi. Alo? Mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Do di, marë unë pradashin, që të kam marë njerë për aplikimin e berjes Klodian Shefqet Liko. Cilin, u lezërin televizori, Klodian? Për që farë ke aplikuar? Shefqet Liko, të bërë një magazinën në Klodit, Likos. Në këqohë për ka datën, kemi... Kur e ke bërë aplikimin? Po bërë një 2005, në ke marë nëmër telefonin, të ke marë për vend për gjithë. Emri dhe njerë? Klodian Shefqet Liko, e the e ka mandashin tim, para të takosh, para një dëmësh. Duhet aplikimi ri, Klod? Nuk vlena i 2005-ës. Dhe boje, mos e vono, se ka filluar dhe kjo marveshja e dy... Po, e shber matja, e shber tëre, i kam bërë gjitha ta. E di, nuk vlena to matin të ru, duhet bësh aplikim tjetër. Për legalizim. Po, duhet të konsultohet me ta gjithë shua, po... Si të duash ti, po, mund të bësh nga Jelbenja. Aplikim? Po. Të aplikim në Albinja kam bërë dhe ka thënë që janë dokumentacionet tërët, gjithët gaqëm. Kure ke bërë aplikimin në Jelbenja? Aplikim në Albinja kam bërë para 8 muajsh, edhe thot që janë dokumentacionet të Klodian Liko për objekt informatë që qëtë. E ke këtë përgjigjeti? E kam. Mund të banisësh? Po. Okej. Ma njës tani të luda. Tani për moment. Për moment. Pas taj, për mesin se kej aty, s'ka gjë. Si? Mirë. Se pas edhe i mesaj që thoshe mund të komunikojnë me WhatsApp për unë se më bërë dot. Më ndot ba njës është të përgjigje në fundit që më the, sepse mua më kanë thënë duhet aplikimi ri. Mirë. Ma njës ato se e shojnë. Mirë, ta njësu. Mirë. Për përshëndes, falimderit. Jemi në fund pjesës 2, ora 7:51, shkoj me telefonat tjetër. Alo? Mirë mëgjesi. Po s'ka lidhje pra, okej, mos u kesh kuptoni me atë që the, unë mora shkas nga jo që tha dikush për ishkë operative, po s'ka lidhje me këtë, pra mos e shojmë si kur, që nësi ka, dhe më thosë, në që kushte ishit, në që kushte punuat dhe kush nuk ju lejoj që të arsimosh. Gjës. Mund t'ishte dhe ky fati. Mirë mëgjes. Përshëndetje, Klodin. Përshëndetje. Më fanë për shesimin, jo ndjekë në mënjës... Vetëm u lezërin televizorit, u lezërin televizorit të luta. Më falë. U lezë, na pëngon. Alo? Më kuptonë, e mylla. Po, më thuaj. Kemë bisëtor dhe e tjetër. Po? U lezërin e televizorit të rafinë. I rojë, se s'pej përmenë më këshome të tërme shkëtësore. Ule mo zotëri zërin, ule. Uj, i kam kërko me, i kam va gjithë një instantët, nuk i kërko, të kam thënë dhe herën e parë dhe tërni. Ikim me telefonat tjetër, ju lutem. Unë doa që... Ikim me telefonat tjetër, tari. Ule zërin televizorit të lutem, po. Ullura kamo. Jo është tjetëri, ishte tjetëri, jo juve. A, më falë. Pesë nga Vlora. Urdhëra. Përshëndetje, si të kam mirë? Mirë, si edhi. Dhe që kisha një sjecim, më vjenë shumë më shumë. Ullë në skanë, këj popu isha bënë. Këj popu. Këj popu, po të asenë në sinjeritetin më të masë, që anë nalë me qeveritarve, kur i vetë janë pa bukë, pa ullë.
si dënohet, si nuk dënohet, se çfarë bën një deputet, një qeveritar atje, nuk shikojnë punën e tyre, hallin e tyre, ore, të qenë pa bukë, pa ujë, pa ushqime, ngritje ushqimeve, pa pension, pa gjëfare, nuk pash njëherë që janë. O që a bën mirë kjo qeveria këti popit, ore. O po që nga në kuj e fare, ore. O po që nga në të mbaruar këj popullo, këj popullo nuk zëmën. Nuk zëri mënd në vjetë e statën që u vranë, pjenë të nërba, u vesë në nëmatë me ropa të zesa. Qa bëjnë, qa e nabërën e atyre? Se do bërë një vitë burë ka ire, dikë për bukaj. Tu po të nërën për një ashash. Lora u vra e gjitë në të statën e të dunon njëri. Qa bëjnë të kloti? Qa bëjnë këta plejt një, si të kanë tërë, nuk qa e nabërën e tyre pensionin, po qa e nabërën e deputetve. Qartë e qartë. Gjona, Klopi. Do të gjoj. Shumë të themë, i dhëmë që. Nuk e kuptoj këtë popull, po që përqen nga budala, këtë popullo. Dekat këtë do bdes budala, ka lindrë dhe do bdes budala. Po jo, ma jo, tani. Ma nuk më vjen këqë, po të themë e një rritet. Në tani, jam nga Vlora, po të të visë në Vlora, të më takosh mua, do thosh o gigant. Po të them do të respektoj papas, dhe dhe njojnë gjithë që po pratani, bëjdet, shumë, jam gigant i detit. Po nuk është kjo problemi në Republikë. Po dakord, në dakord. Në Republikë mund t'jem, dhe jo. Shumë respekt, po. Po të themë si në shtur, faqet zezë. Kuj popull meret me allet. Ata janë miliardera, këta meret me men. Këta janë në të punë të detit. Po mi, po ku e keni par juve që meren me allet e tyre? I t'i gjojnë fit për dit, ore. Po të themë për shpër të plakut. I t'i gjojnë meret me Që kjoj halli salianit edhe salianit s'ka më në bot më Qajnë grat aty. Po mima, po kjo nuk është qarë. E kuptoj, po kjo nuk është qarë i halli. Kjo është biset që mund të bëhet mes njerëzve. Po besoj se nuk besoj se kam betur njeri. Jo, inderuar, nuk besoj se kam betur njeri pa gjumë për këtë gjë, për themi. Nuk e di për su të bali, jo. Po shikoj shumë, po shikoj të themë në djertet këtë. Po i diqoj. Se ti bravo të qopë, që ti pranon të gjera. Po të që duham. Bravo të qofë. Ja të mund të të rojnë për mitë gjitha vëzë mërës. Faleminderit, faleminderit gjigant. Gjithë të mira dhe ty. Gjigant i Vlorës. Kemi telefonat tjetër, mirë mëgjesi. A, kalëm në reklama, e kuptova. Po, mani një orë fikse, publicitet, këthejmë pas pak. Për konkurse bukurie, po flisim gjatë reklamave. Gjithsesi, kthehemi në studio në pjesën e tretë të programit, ora 8:02 minuta, vijon komunikimi me ju prej orës 7:20 në 0688-99-00-08, 0688-60-54-639. Mirëmëngjes, telefonata. Alo? Alo? Urdhërozoj. Mirëmëngjes, nona. Mirëmëngjes, o jullë. Jam kjo nona që ju shërbej ty në dësë njëve si kam pa shërë. Jam shëftuar e ty në 65 vjetë, në ke thonë që paguët pensioni, a du të me pagu lek të sëgujnë në qëshnjove nani, jam e datë i 62. Gjo pak, nëse ulen që i gëzërin televizorit, të lutë. Ulen a zonë në televizorit. Më të gjonë? Po. Ule, zërin televizorit dhe të gjitha ta të cilët u shërben kategorisë të tetraplegjikëve dhe paraplegjikëve, kjo periudhë u llogaritet edhe për pension. Po. Kështu funksionon. Domethënë, s'ka më pagule. Domethënë, nëse ata janë tetra paraplegjik, juve ju llogaritet kjo periudhë që u shërbeni për pension. Sa janë paraplegjik. Okej. Okay. Nëse janë të tillë, juve ju llogaritet për efekt pensioni periudha që jo, janë paraplegjik se lirë të kujdestai i krej. Po pra, nëse është kjo kategori, po them, juve ju takon që kjo periudhë të cilën i keni shërbyer, ju llogaritet edhe për efekt pensioni. Sa vite punë keni përveç këtyre viteve që shërbeni? Nëse në nënë, veç kërë në konë vajzë, shkom kooperativë, kom 3 vite, atë shkom kur zhjonë. Po fëmijëve, sa... Kondrgadive, që shtë shakon ku e mënizmit, atë... Po fëmijëve, sa ke që u shërben? Fëmijëve, 25, e kam gocën, edhe që unë e kam 50. E kuptova. Okej. Okay. Mirë ndëruar, faleminderit shumë. Shumë për seknan. Edhe për ty, ditë bukur. Ditë të morë. Faleminderit, shkoj me telefonat tjetër. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, Klodi. Urdhroni.
jemi një banore këtu në Vlorë, po. Mbase më shumë për tu për na orientuar të drejtorin. Tu nuk ban nuk rrihet të shëbërë pamundur. Kan marrur qeni, kan vënë në pistoleta dhe është pamundur që të flëmore, ku të drejtohemi, ku të ankohemi. As natë as ditë kjo punë bëhet këtu. Ashtu, ha? Si të bëjmë, na ku na orientoni ju që të... Në bashki? Nuk, është e pa mundur, vëlla, nuk është një ditë. Në bashki i polici? Le ato mbeturina, si që ndjerin që në përjashta i lëm pa mbledhur në përrrug që është mbushur, po në flëmdot, të të kishim otrë. Gjë gjitha të zhurë? Nuk flëmdot. Urdo? Keni fol me komshin, me persona që i ka? Nuk të kuptojnë, bënë qa duesh, të të. Ka ca norma? Nuk është pa mundur, na kemi fëmijë me rrahje zëmre, na flon gjumi, zgjohen nga gjumi. Saktë. Po du njoftuar policia, bashkia, zënë, këto institucionet? Mi prandaj të pora, të pyesja, të merja i mendimua. Po, bashkia. Basta dhe falemderit. Policia. Falemderit dhe ju, dashur. Shpresoj të urojë azili. Presim telefonat tjetër. Një mëngjesi. Alo? Alo? Mirë mëngjes. Okto dhe mjetë. Urdro? Si jeni ju? Një dëri, unë jam kemi folë shtëri bashkë për atër që rikane e për shqisë dhe alpet hajtari. Për të kemi, të në dojë pak përdeshe. Nuk të ka dalë akoma? Jo, akoma. Ok, të pyesë, Alfred. Una? Ta shohim, them, unë e di ndryshe këtë gjë, për nese. Nuk gjoba. Ok, them, ta shohim. Okej, okay. E në fundit në kanë gjithësi, okej. Okay. Faleminderit për telefonatën, shkojmë me tjetër në 068 6054 639 068 99 00008. Në vim kësaj pjese të tretë të programit për takimin e sotëm, takimin e fundit në fakt. Për këtë javë, e shtun data sa kemi sot? E dashur Lili, me qënë se na erdhe në studio. Mirë mëngjesi njërë. Mirë mëngjesa Lili pazë 28 shtator. Alo, mirë mëngjesi. Shlaguar. Okej, okay. Presim pak momente për telefonuës të tjerë. Mirë mëngjesi. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjesi. Alo. Alo. A dhe ma shqipi spitalet e shkodrës si e si. Shkëm e telefonat tjetër në 068-99-00-008 dhe 068-60-54 639. Do të bëjmë edhe me mesajë e emisioni. Por në vijim jo sot. Ora 8-7 minuta, jemi drejtë për drejtë në Ora News e radio 96.7 MHz dhe në live stream në Ora News.tv për gjithë ju që doni të bëni pjese e vijimit, komunikimit, edhe për ditë në sotme, se kuptoj këtë shumë kardë, për nese, e shohim pas emisionit. Ka telefonat? Sa shpejt e erdi? Nëjse. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Flisni ju lutem. Dëgjoj, po fol. Alo. E mbylli tani, kështu që. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhro. O Klodi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Kam... Dhe kemi bisedur dhe më përpara. Po? Po, një jam një pensionist. Aha. Po, për nga të projme, prap, më dutëm. Si? Ta me, dhe të lutëm. Edhe njërë, se të dëgjoj me shumë ndërprerje. Alo? A të dëgjojni? Po, tani po, më thuaj. Kemi bisedur dhe më përpara. Po? Jam një pensionist, kam dalë para një vite. Para një vite? Jemë të besonë, këtë dhe ati parasin.
Po, dëgjoj, dëgjoj. Po, qikëm, këtu dhe për e këmë. Nuk për kërkoj, sëpse janë zirë nga puna, në kuptëm? Të dëgjoj. Gjesë e këmë kruaz një drejtën time të pagesa. Të pagesa e pensionit? Kërkoj, para pakon dhe 420.000 lek, firma të jetë me 400.000 lek. Të vjetra. Po, qdo më thënë? Më kuptëm. E kuptoj, po, që farë për kërkoni? Qa kërkojnë? Po. Unë kërkoj këta, jam i drejt, apo s'kam drejt. Për cilën pjesë? Dhe kush t'am qëtë ndërve. Dhe këta zënit, firma është, për të që t'ajapi. Jo, më dëgjoj pak. Çështja e pagesës, i dashur, funksionon në bazë të një kontrate dhe marveshje mes punëdhënësit dhe punëmarësit. Po ku bën kontrata këtu, o Kloti? Po jo, po se si ta vërtetojmë pastaj? Po re, këta person banë, asa marë, asa ka marë. Unë nuk po kërkoj, unë jam pensionist dhe që ato që po hajë me ta, me mashtri, me që do të fotin, me erdi këtu, dhe më thonë që ka hyrë në gjera për, ka hyrë kërë, ka hyrë atë për, unë e duaj këzëtarë se më vjen kese, është e rrë, e dy të tre që të marë. E di, po unë prapë s'po kuptoj ku është thelbi i problemit. Po thelbi i problemit. Ha, cili është? Po se të zirëm në puna, e thelbi i problemit. A ke dalë në pensionin dëruar? Po pensionin, më zëvesoj me pensionist më Kloti. Edhe njerë, indëruar, ku ke punuar ti? Am. Një sekundë. Ku ke punuar? Po. Të shërbime, të sigurimi, të ujësijës i në Elbasan. Dhe gjë pak, indëruar. Po. Në bazë të ligjit, unë kam të dherën e parë, nëse dikush është në arrin moshën e pensionit dhe është në punë, nëse të mbaj në punë, nuk është kele ligji. Nëse të heqin nga puna, prap nuk është kele ligji. Po? Këtu mbyllet kjo gjëja, më kupton? Po? Si po, kaq pra. Edhe nëse të mbaj, edhe nëse ju heqin, ma, është? Nuk kupton drejt pa zem. Po, një plasë ishtë në dakord në tyja. Po? Po, kur u zëvesohem me militantin e të qysa, është kele ligji? Gjdo më thë militant? Lotë, më sërërë mi, se nuk duat vetë pëse më dhe njërë. Hmm. Por, është militantizm kërë më betë. Po, kush jam unë që ta përcaktoj u militantizmi, në ndërruar? Kush e ti, unë përne pasërërën njërë. Edhe njërë, po jo, jo, po së është ndima jo. Ndim do t'ishte nëse do t'kishin hequr në mënyrë arbitrare nga puna dhe t'i e fiton dhe me gjyqë. Arbitrare jam më më bërë. Po, jo më ke dalë pension, në atër, pensionisti, pensionisti unë, falë, po. Atër, gjyshën me e që jemë bëna punë ati, ashtë, e duke së arbitrarë, e ndëruar, jo, jo, po së është arbitrarë, edhe njëri, dashur, ka dy gjëra, ose, falë, atër, po e gabim që marrë dhe juve, okay. Unë po them, sinqerisht, do... e kanë vërdi, dhe nuk, dhe sot, më kërkojnë të vetën punë, unë nuk vete, jo, jo, ndëruar, por unë kërkova një pak, po më dëgjo pak, firma e parë më pak unë e 420, kjo tjetra, më pakoj, 400, dhe ata rrinë sot. Edhe njërë. Bore, kërështë këma petë, ne kërkojmë një nga ju, në qofë se unë jam i ka po, nuk e kërkon, po ajtë më ka po ajtë shpirti, sa po ju them, me ndërshmëri familjare, o ndërruar. Jam shumë i revoltuar në kuptimi në saj që, pse bëhe pa drejtësia, po se mëroj t'ju, s'ka kështë mëroj t'u. Jo, jo, ojdashur, më dëgjo pak. Ti me vetën... Ka fojnë me përgjesat me radhën. Ti me... Një sekundë, për... Të flasim qëtësisht se nuk është do ndajmë kufit me njëri tjetërin. Ideja është këtu, ti me... Të vetin, a të flasim në pozicion. Juve me vetën, ti me vetën tënde, je koshient? Që plotësove... Për të ati koshient? Plotësove moshën dhe je larguar nga puna. Më të një, më të besojnë me moshën ta, dhe... Po të shpun kje ti, more? Ore, kësë gjithë beta në punë, qysh? Ikim. Ikim. Tani, ka dy... mënyrat të komunikuarit, qofë në publik dhe jo vetëm, si duam dhe si duhet. Dhe që të dalin përfundime, unë të paktën, se atë përgjegjësinë publike dhe të fjalës e kam unë më shumë se sa ju, se cili për është më thotë të qëfar të doj pa ofenduar dhe prekur interesin askujt, por unë të paktën duhet jemi i kujdesshëm. Sepse nëse do të futemi në të gjithë logik dhe akuzë që është zvëndësuar me një militant, pakta që duhet bëjmë është të verifikohet kjo gjë. Po sikur mund të jemi në kushte që ky personi që ka zvendosur në punë
personin tjetër të nderuar që pasi ka plotësuar moshën e pensionit, ka dalë nga puna dhe shijon pensionin, të mos ketë ndonjë vit pune ky i shkretit dhe do t'i plotësoj tani, se ka dy medalje, dy anë medalja, edhe në futboll thotë cilin doj, thonë kapiten dhe këta po tjetër. Njëra që na e tha zotria dhe kjo tjetra që mund tjetë dhe kështu, ndoshta ai është pensionist po, vërtet, mund tjetë 65 apo 66 vjeç, po mund tjetë 10 vite punë për shembull ai. Ska fuqi që të paguaj edhe minimumi 5 vite dhe i është gjetur një punë aty për të punuar. Po sikur mund të jemi edhe në këto kushte, a do të tregojmë solidar me njëri tjetrin pastaj? Shkojmë në telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotin Klodi. Urdo. Jam Biondi. Oh, Biondi, hë mos i e. Uroj shnet të gjitha të mirat. Faleminderit. Si ke qenë ti? Kam një urim sot, nëse keni të mundur. Kam dy vjetorin e linjës së mbesës Apolonia Kara. Pas ti edhe shëndet Apolonia. Faleminderit. E lash sa Apolonia të bëhet. Ti urojmë 100 vite të lumtura në përmjet jush televizorit tuj. Pa tjetër. Për shëndet e shumë atë mikun tim special. Pa tjetër, do marrë pjesë sot. Faleminderit shumë dhe urime edhe për ju. Gjithë të mirë të dashur, faleminderit. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, a kam rallë nënë apo? Tani e ke radhën ti sa aq ishte. Mirëmëngjesi. Mbaroj shpejt Biondi, po urdhëro. Ju uroj shëndet të punë të marrë në misionin tuaj. Shumë faleminderit. Ju telefonoj nga Lezhë. Mm-hmm. Por unë për të punu punë jashtë edhe për erda për mbledhur sa vite pensionit këtu. Po. Mu të shi, letje nuk dalin gjitha vitet. Por dhe ato që ndalin, ndalin në korrigjim. Po bra. Jem anë ku poshte për pjet, unë të shi, po marrë vetëm për isqarim që unë i kam pagu vitet, po... Shiko. Si mund dhe bëj unë për të gjithë vitet e mija? Nuk ditë kush i ka marrë do vite, ka kemë shku do vite, si janë zhduke do vite. Ato vite nëse nuk ekzistojnë, nuk i merë do të kush, sepse janë me emër specifik, por e para, ku të mungojnë këto vite, ku ke punuar? Një vit kam punu në kooperativë dhe tre vite kam punu në arsim në ekonomi nimëze. Po këto të arsimi, pse nuk të logaritën, se ishë kooperativa të tim, që fa ka ndodhur më? Nuk llogoriten para, ja, nuk më llogoriten, non para tradit ishte. E kuptova, po cila është arsyeja se ne që t'japim një përgjigje, na duhet arsyeja pse nuk të njihen. Asnjë arsye nuk dalin, thos bele bele, më than paguaj këto 3 vite tash si me datën 1 tetor, do bëhen nga 400 do bëhen 800 për të paguar për vitin e punës. Unë mund t'jap një sjalim nëse nuk e di sepse nuk llogaritet ndërruar. Ajo është kooperativave, ndoshta mund të ndjekur kanë humbur, është tjetër gjë. Edhe dim se çfarë arsyesh mund të ketë, ndërsa për këtë arsim nuk e di, duhet t'ja u thon ata dhe ta sqarojmë pastaj. Po, për edhe për kooperativë, thanë sikur ti të fusish avokat, do shkoj një 3 vite ajo punë, unë vitin tjetër më fjalë do dalim për xhanse 2-3 muaj, 4 muaj. Përveç se edhe mund të zgjas, ajo ka dhe kosto që për një vit nuk ja vlen. Po janë 3 vite që unë i pagova për të pagu. E di, thash për këtë ish kooperativën, që edhe sikur të hapësh proces gjyqësor nuk ja blen për një vit, më mirë paguaje siç ke bërë sesa të hapësh gjyq. Po këtë, për këtë arsimin nuk di të themi ndëruar për sa kohë nuk di të arsyen. Po nëse edhe ato janë ndjekur apo kanë humbur dhe atje me gjyq. Po sikur dalë gjyq, ato më thanë mua që gjyqi më shkoi edhe 3 vite. Po pra. Plusi do paguish më shumë sesa ban një vit. Po pra po. Ashtu funksionon, po me që se more për të më pyetur si është. Nëse nuk ekzistojnë për arsyet e mos gjetjes së viteve, edhe në arsim, për humbje të regjistrave, për nuk e di për njëmi një arsye, se duhet të ma thoni ju, rruga pastaj prap me gjyqësht. Ndo shta në një të ardhme mund t'i gjeni, edhe bëhet reflektimi në pension pastaj. Po, ti të falenderit, po arsyen, ku mund t'a gjenë jonë? Unë të ashtin e përzyrit për kase që duhet të hecë, unë e heca, shkoha, pyta, njeni shko ke tjetër, tjetër ke tjetër, tjetër ke tjetër, ke konë nuk dalin, për vetëm të sigurimet, të sigurimet me letër me shkrimin të ruar, e merë arsyen se përse nuk të logaritën këto. Unë të shkolla mesme, e kam librezën e punës, më zëtëni, kam librezën e punës, ju të rëgëj librezën e punës, urdhëroni, dhe më në kam punu. Ky është problemi, ndërruar, që njerëzit edhe kur kanë librezat e sakta me vitet e punës të një kohët saktuar që kanë punuar dhe nuk logaritet, nuk meret për bazë.
Ky është absurditeti. Dhe ato vite që më kanë dalë. Kanë dalë me kurizime. Edhe ato s'janë llogaritur, a? S'janë llogaritur, kanë bërë kërkesë tjetër para për të sjellë. Nuk të llogaritën, asa to i ndëruar. Të ka lanë në Varogja, që unë kam fillu punë që në 76, të ka lanë në Varogja pa punu ti. Gjdo korrigjimi vogël për fatë keshë ndërruar vetëm me gjysh zidhen, kështu që ty të karën të gjitha njëherë. Po që të pagu ju në gjyshin të shi? Që të themon? Po, kush të ka lanë në Varogja në ti pa punë, a i tre ditë kam pas nej, që ishe e smunë e që ishe shku këtë atore, më në thurë në drisit kooperativës. E sakë, për... Kjo arsye nuk. Tre gjithë jetën pa punë, lënë për hoxha. E di po. E di po, për fat keq kjo nuk njihet si argument. Kjo është thjesht një konstatim, kështu që okay, bijem dakord të gjithë, por që nuk ndikon në kthimin e këtyre viteve. Më kupton? Jo. Ha. Tut kuptu, jam po unë s'di çfarë bëj tash, të marrë paguaj avokatin onse nuk e di kush i han ato lek. Po ai ke paguar ti? Kam pagu 3 vite, po më ngëndalë edhe vite të tjera që ekzistojnë, më ngëndalë me kurizime, po dhe. Me gjyqë nuk ka rrugë tjetëri, tashu. Më kupton? Po të pagu ju në gjyqin të shi? Po. Nëse do vendosin që të pagu në gjyqin të shi? Sa pa në gjyqin, unë nuk e dija i ha të lekë. Tani të lutën, ti lëmë apsirë dhe të tjerve të flasin, se ju sjaruan besoj. Shumë falenderit. 8:20, se në njërë... Vazhdojmë, e themi, nuk është dëshira jonë, no, kjo gjë. Nuk është ndihemi po themi mirë kur ju them, imagjino, rasti juaj do të hap 3 gjyqe. Një për ato vitet në arsim, tjetri për ish kooperativë dhe tjetra për korrigjim, që nëse i ke ato lek mbaj dhe jeton me to. Po themi. Mirëmëngjesi, telefonata. Mirëmëngjesi. Urdhëro. Kam bërë legalizimin e shtëpisë. Mhm. Kam bler trullin, do më kam bërë legalizimin, kam marrë certifikatën, kam bler trullin, kam bërë aplikim për bashkim në trullit me shpin, dhe tani me thonë, kur dali dhe këmëja, do të bashkohet trullin me, si ka mundësi, unë e kam bler trullin. Gjithë do më thonë bashkohet trullin me? Po... Kur del legalizimit, del vetëm shpia, pa trull. Po, sepse aplikimi për trullin është më vete. Po, e kam ble trullin. Apliko për trullin, tani dhe të del vetëm për trullin. Kam apliku për trullin, kam një vit që kam apliku për trullin, për ta bashku shpin me trullin. Po, nuk bashkohet, nuk thuhet kështu më ndërur. Kur dalit dhe këmë, jo? Po, nuk bashkohet trullin me shpin më ndërur. Thjesht, do marrë certifikat për tokën, për trullin. Po, pra, s'ma jabin. Ka një kategori pronash ndërruar? Si rasti juaj, nuk e di duhet verifikuar nëse është kështu apo jo, që zgjidhen përmes një vendimi të posaçëm Këshillit të Ministrave në shumë zona të Shqipërisë. Po kështu më thon. Dhe bëhet një numër i caktuar aty në të gjithë zonën, 200 po themi, 300, ëh? Po. Dhe prodhojnë vendim Këshillit të Ministrave që më pas i hap rrugë certifikimit të trullit. Edhe se unë kam thënë prapë është kjo rrugë. Po s'ka lidhje fare ajo ndërruar, është specifike ajo. Kjo nuk do të thotë që juve duhet të shqetësoni se mos ndoshta ju humb kjo pronë. Jo. Thjesht mund të zgjas pak ajo daljes vendimit të Këshillit të Ministrave për shkak se ka një kuotë caktuar numri që duhet plotësuar, por shqetësimi për ndonjë humbje tjetërsim, marrje e pretendim të pronës, s'ka lidhje fare, ajo është e juaja. Shumë faleminderit. Të lutem. Faleminderit edhe ty. Shkojmë me tjetër telefonues, jemi në fund të pjesës së tretë të programit, ora 8:23, mirëmëngjesi. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Yes. Po urdhëro. Me Klodin e këtë të fulë. Klodi jam. Më një shkeli. Po. Më një shkeli. Po, më thuaj. I gjo. Po. Unë kam probleme o lajem se dua dhe pak jetë me dalë bëndësër, po kam 10 jetë bleme. 8 jetë bleme e 2 uftëri, a më nifet uftëria, po. Se qitët se nuk nifet, a më nifet ajo? Po, sigurisht e njënë nërë. E sa jetë duen që për me marrë gjithë pensionin? Minimumi, jo, mos e bëj për të gjithë pensionin, sa vite duen, se nuk e logarit do të kështu me gjithë pensionin. Pa. Minimumi për të përfituar pension, pa. Duen 15 vite. Fajnë nësë, këtët. Dakor? Po, më thuaj. Ne...
në faktikisht që shqyësit zunë se kam një mujë se vë, po vaj me të në tyjo nuk mund kam zanë me të në drejten. Në thuaj. E, po kam edhe këta, kam edhe gjatë tjetër. Unë kam me grunë puna, kuptojnë edhe pojdojnë 2 ditën puna, vajtë në shpi, se a kjo problem më burë, vajta, mund ma shpirë pak. Kush i lotë 2 punë ditë në shpi? Te putë, sa kuptëm, te fasëri, mje po nuk ka asë puna, nuk e di se si... Këtë duhet asho vetë në ruë, kjo nuk regulohet me ndërhyrje, këtë duhet asho vetë personi që punon aty, dhe vare se si e ka bërë kontratën, marveshjen. Si paguhet pastaj për faktin që shkon kaq pak? A thu mund të rritën rrugat ajo? Ku? Te fasëri. Së mund të themu, kjo është ndorët privatit në ruë. Ka një, shiko, me ligje regulohet vetëm paga minimale. Ti e jej me umë, se regulohet paga minimale, pastaj nëse ata duan që ti rrisin rrogun punojnësve, pa tjetër që mund të bëjnë, por jo, nuk janë të detyruar me ligjë, po themi, me ligjë janë të detyruar të zbatojnë pagën minimale. Ok, po do jetë mune se kam pa punuar me kështu, kam pa punuar me në kemi të paruje, a kuptojnë, po nuk i mund një gjaj kona, a thua si dhe të përdojnë përshamë. Aplikohet në Jelbeni ato për t'i gjetur ndërruar, se ndoshta mund t'jenë. Ju janë paguar sigurimet, apo si ju janë paguar? Apo se dini? Jo, të kalëzënë ty, atë libresën e punës më kanë pa marë, po më ka thonë, a i si dhe të ka punim, më ka pa thonë, ka hu, a kuptën? Ska gjëbë, shikon, nuk ka problem, letë këtë humbura jo, mjafton që ti jenë paguar dhe sigurimet, nuk është element që të regonë se? Po pa tjetë, po jenë konë, a konë vjeti rëmpada, kuptën, a konë vjeti se, kishtë në vetëm dëshirë sa 3 minë, jo me, akësho, e kishtë në dëzu, po jo me, e kishtë në mëllë gujtë, se nuk mujë sa më fullë se më jeshtë nga puna, a kuptën? E qa, mirin të rëtë, fa në dërë shumë për telefonatër. O shokë. Të rëtë Themi në studio në pjesën e 4 të fundit programit, ora 8:29 minuta, vjen komunikimi me ju, presim telefonat. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi, si jeni? Mirë, si jeni ju? Mirë, më falë, një pyetje kisha kështu për këto bursat e fëmijëve. Po, zonj. Po, mirë, këtë ky shtet nuk pas ka lek një herë, herë gjysma. Ne kemi përcjellë dhe javën që kaloi, po? A një, akoma s'kene marrë gjysmët e dyta. Në tetor? Që është kje punë s'pas ka lekë kështet për të bursat e fëmijëve, unë për shumë jam kërë familjarë vetë. Bursat janë për fëmijë e tim, janë për shtreset e diti, besaj këto. Nësakt, pa tjetër. Që si është e mundur kështu që hedhin gjysma, ose si hedhin farë, nuk e di nëse më të angrenizërin edhe ju, që të bëhet mediat. Nuk më dëgjuat, po thashe kemi përcjellë javën e kaluar, na kanë thonë në tetor. Në regull, Klodit, falenderoj. Asgjë fare, të lutem. Pafsh. Falenderit për telefonatën, presim të tjerë, shlerguar, okej, pak sekunda, në 0688-6054-639, 0688-99-0008. Halo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhëro. Me Klodin, dhe shëtë poli. Klodi janë. O, Klodi. Po? Kam një shpi, duke më bërë shpi, në më ka dhonë vlaj trojën, ka 50 vjetë që më ka dhonë, edhe kam bërë shpi, në unë bipo me hipotek, egziston në mi vlajnë toka. Te në hotelit të dy dhe... Urdo? Te në hotelit të dy them dhe kalonë, e mërin tuaj. Ke në hoteli? Pa tjetër. Jo, të shti opuna se këtu kanë ardhë me bëpalatët, edhe të shi dhe duhet me edhe onë në këtë... Lideja vlaj. Tokën. Po e vlaj, po unë, si përfitoj unë të shi në këtë mes? Ta i vlaj. Ma i vlaj prapë. A i ta ka falur këtë tokë, të prunë? Ma ka... Kur, sa vite ka? Ka 17 vite, ma ka falur. Pse nuk i bëtë që fillime dokumente? I kumë bëtë dokumentet, po shkoj e hajte, kemi ngejtë shumë. Po jo, shiko, kjo kalimi... Edhe më kam këti përgjigje të të ndatë DPS, ta e në DPS të ndatë, apo së shtish... Ska lidhe farë, shiko, nëse ju akoma jeni dakord me njëri tjetërin që, ose, nëse vlaj thot, ta nje akoma si pjesë të falur këtë gjë, thjesht proceduralisht mund t'i bëja i veprimet dhe
negociatat me atë që do të ndërtoj pallatin dhe jo u kalon juve në emër pastaj. Vetëm me ata që bën pallatin procedura, po me këtë tjetër. Po, po, me fjalë s'kemi punë me kadastër, s'kem punë me kadastër. Edhe një herë, shiko pak. Ke konflikt me, në kuptimi ke mos marrveshje me vllajin sot? Jo, jo, jam shumë mirë me vllajin. Bravo. I kemi gjithë dokumentat okay, që okej, okej, toka është me certifikat pronësie. Po. Në emër të vllajt apo në emër të të dyve? Gjysma njëri, gjysma tjetër. Në emër të vllajt, në emër të vllajt. Bukur. Vjen dikush do ndërtoj aty. Po. Dhe ai që do ndërtoj, bisedimet do t'i bëj me atë që ka certifikatën e pronësisë. Po. I bën me vllajin tënd. Po. Dhe bien dakord, sigurisht edhe juve, po jo jo zyrtarisht ti me pronarin e pallatit në ndërtim. Dhe bini dakord, çfarë do të merrni? Pjesën pastaj kur mbaron, kjo bëhet me kontratë te noteri, kjo pjesa e zbatimit marrëveshjes mes pronarit të tokës dhe atij që do ndërtoj. Pastaj kur të bëhet faktike kjo që ju të merrni atë për cilën keni rënë dakord, ja u kalon vllai juve. Prap me dokumenta që lejohet ajo po. Patjetër që po, se ajo do dalë në emër të ti. Do dalë në emër të ti, do më thonë do ndërtojë dhe kompetencat pasaj për ta bërë me certifikat pronësie ju kaloj juve, duke ja u lëmë vllaj me dokument. Pra nuk është se do kaloj një herë në emër të ti, pastaj në emërin tënd. Në momenti kur kjo gjoja përfundon, pallati dhe ju merrni atë për të cilën keni rënë dakord, vllaji ja u kalon ju të drejtën ligjore për të vepruar mbi pronat e marra në bazë të marrëveshjes me ndërtues. Isha i qartë? Faleminderit, shumë i qartë. Të lutem, faleminderit ty. Iki me telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Kemi apo jo? Pim pak ujë lajthiza me që se ra fjala. Okej, okay. Pëlqen dhe kjo zhurma, prandaj s'po flisja. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Urdhroni. Me Klodin më shumë fal. Po, Klodia. Klodin, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Knaqësi, Gustav, ju flas. Si? Knaqësi, knaqësi që ju kapa. Shumë e madhe edhe për mua. Faleminderit, ju uroj sukses në fund. Faleminderit, zonja. Unë jam një aksidentuar me të vizat e bardha, ka një vit e ca. Një aksidentuar të vizat e bardha? Po, edhe. Ju shof ka një vit e ca, që unë jam në krevat dhe ju shof të dit. Faleminderit. Ju përshëndes. Edhe desha të pysën një gjatë tjetër. Mm-hmm. Ashtë kunatit, vjerit dhe në japin burit 500 metet tokë, edhe kunati thot që ju do t'a pagu një shumë shtrejt, kjo e egziston? Dhe më thamë durat nga babi. Jo, së të më thamë një shumë shtrejt, pëse jo, do bëtë kalimi dhe... Jo, jo zë. Jo. Jo. Dhe një që ne, thashtë sa lek dhe pagujmë ne për 500 metër tokë, e dhe pagujmë me shumë se 1 milion lek. Jo, jo. Është një tarif shërbimi, po jo kaqë. Oh, shumë falemderit, dhe më vjen shumë kesh për njerëzit që po vdesin të aksidentët. Po qëfar ka ndodhë, në trego pak, do më thënë, kalem jo, pasoja, të rënda, po... Unë jam tani me këndë. Jo, që jenë në krevat gjatë gjithë kohës, apo jo? Po nga që mund dëmtoj edhe organet e brendshme. Ashtu, a? Edhe kam dhe në mashtu mandorit si të koka. E ka me hekura dhe tani tensioni, mëllësia, janë dëmtu gjithë organet. Pra nuk e të zëndot, ha? E jo, ka një vitë të ta skandal nga dhoma. Bo. Edhe, ju shof ju gjithë ditë dhe jam mundu të hem ju kap edhe me t'juru për emisionin. Faleminderit shumë. E gjithë ditë u në në shtatë, hapi telefonin edhe... Për në kalamajt ma që dhe bënë shof Klodin, i thëmë se a i më jep shumë kuraja për jetën, e një gjoj, e jesh shumë të jep shumë, ju përgëzoj për emisionin, edhe për ju shumë televizion, jam shumë i lumtur që përcjellim të... Një qunat jenë si ti. Jam shumë i lumtur që përcjellim të energjit e kju dhe më vjen këtë gjami. Shumë falendit, për këtu nuk gjenë drejtësi, dhe këshu akcidentosh, për njerëzit të tusë. Kur më aksidentoj mu, sa e paguita prokuror 25 njerë, a tha, s'kam pun dhe ju. Të mërshme. Pa drejtësi për ta, më vjen shumë keqë që vdekin shumë njerë. Sa pak vlen jeta. E da shumë uroj më të mirën për ty me zemër. O, shumë falenderit, në sisi po lëmë bashk, të rejtë gjithë mjetë, mund t'javë të këndshme, të rejtë gjithë mund të keshë shëndet. Falenderit, përqafojmë shumë.
O Klodi, të përshëndet. Kalof shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Pafshi, faleminderit. Okej, shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam në qytetar nga Shkodra. Edhe këtu në Norsa, sikur të në Shqipëri është i problemi i tapive të shkijave që po vënojnë shumë në ba. Për shumë edhe është një të mirë asin tim, një tafëm i tim, që ka pa shpinë në regu me tapi, me e vlerësim me gjitha, mi për për fatë këtë si familjare, është edhe është me kalu emrin e shpijis tapis nga njëri përsen përsenin tjetër. I ka në dikëborit dhe të kënë nga në gërbës. Të është edhe pse tapia pa është në regu, këshu, ajo dyta ka nënë mujë që sidhen dhe nuk merë si përgjigje. Ja, i ka dalë djalit, ja i ka dalë vajës, ja i ka dalë nënës, ja i ka dalë toka, ja i ka dalë shpia, herënej, të më nuk kompletohet absolutisht një tapia regullë, por zvaritje. Ashtu, ha? Nënë mujë ke punë. Unë, që ashtë të bëhe diska e fështia, sepse këtë nuk dinës ku me kërku, se të përshëmë të tapia... Sa ko ka kaluar? Nëntë muaj. Nëntë muaj. Në e mërkut është bërë aplikimi? A të mund të them shumë privatësi. Oke. Mindore, e s'ka bërë, që është e zjerje. Oke, faleminderit. Bukur. Ditë marë. Ikime telefonat tjetër në 068-60-54-639, 068-99. 00008 në këto 15 minuta të fundit të programit për takimin e sotëm e shtun data 28 shtator 2024. Komunikimi ka nisur prej si çdo ditë orës 7:20. Kemi telefonat? Mirëmëngjes Lend. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Yes. Urdhra. Rozi. Klodia. Jo. Po ju se jam i smungur, jam me oksigen të mërë dhe e tjera. Po pash gazi 20 ditë, e kam dërzuar të milët dhe të realinër dhe. Qfar? Kam dërzuar dokumentet për të pension. Po. Edhe së mund një për një gja. Si, në emër të kujtë? Në emër të Rëshit Gjuzi. Jo, është në proces se kemi pyetur Rëshit. Je pyetë, e? Është duke u shqyrtuar dosja, po. Se kam... Në vërzë punës originale kam këtu, edhe vërzëtim dhe pagës. Është duke u shqyrtuar, i ndëruar. Dakord? Faleminderit. Të lutem. Jam smund, vëzë pratesi. Mos u shqetëso, të falenderoj shumë, të përshëndes. Faleminderit. Ditë të mbarë. Edhe ty po ashtu, shkoj me telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Është larguar. Rego. Presim për të tjerë telefonuës në këto momente të fundit. Okej. Okay. Profitojmë nga koha për këtyre dhe përgjigje qytetarëve që vendosin na shkruaj. Ne janë të shumë në fakt në rrjetet sociale për shqetësime nga më të ndryshmet. Gjithasë ju presim edhe për këto minuta të fundit të emisionit në 068-65-4-639, 068-99-00008, ora 8:41. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo. Uleni zëllin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes, Klodi. Alo. Po, zonj, vetëm ule zëllin e televizorit, ju lutem shumë. Po. Jo, të kam marrë dy trejrë në lidhje me dokumentat e legalizimit, dhe s'kam marrë asë një përgjigje. Kam pyetur në Elbenia së ka ardhur përgjigje më tonë. Nga flisni? Vajta në një notere, urdra? Nga flisni? Po flasin nga Kuçova. Shkove dhe notere, qëfarë ndodhi? Edhe noteria më thoshte, më sill numrin e kuponit që ke paguar të post. Ka një, ku të drejtojnë, ku të marrë një... Zonja, dhe dokumentin e aplikimit, a e ke? Të aplikimit, po. Unë ka marrë vendimin, hartën... Jo, dokumentin që ke aplikuar për legalizim. E kam... Të kam të dherën e kaluar. Ku e ke? Po të note, ati të kjo... Të kjo kancelaria që aplikova të kjo... Po, na e sil dokumentin që ke aplikuar për legalizim. Në cilin vite ke borë? Vit në Korik. Okej.
Ka përshtypjen që është edhe aplikimi i ri, prandaj nuk është procesuar akoma. Po, duhet ta marr në kancelari aty. Po, aty ku e ke bërë, është ajo ekziston edhe në Albani aty është, por thjesht nuk e di nëse mund ta nxjerrësh dot apo jo, nëse jo e nxjerr personin në fjalë. Po tani unë si duhet bëkës? Na duhet ai dokumenti që të pyesim pra. Të vete ta marr atje flas. Po. Ti them aty më jep një thjesht dokumenti që është bërë aplikimi. Okej. Okay, nëse është bërë, se duhet parë edhe nëse është bërë apo jo. Në rregull, po ai më sa s'ka dalë ku pyeta njëherë. Okej. Okay, po na duhet që të pyesim. Okej, okay, unë do vetë ti them aty dhe të flasim për sot. Ju përshëndesit tash. Faleminderit për gjithë. Ditë bukur. Shkojmë telefonat tjetër në këto momente në 068-654-639-068-899-008. Alo, 10 minuta deri në fund. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhëro. Të përshëndes, Claudia. Të përshëndes edhe unë. Kemi folur një herë bashkë në gusht. Aha. Jam e zonja e rrugës Fotojanku, që të kam bërë një listë me vrejtje nga bashkia. Jo për stolat që janë të prishur, jo për trotuarët që janë të prishur, jo për rrugët që nga elektriku janë të dëmtuara, janë bërë grop. Dhe ka ardhë bashkia, Ministria Energjetikës, i ka shtruar në krahun tjetër, ma tam palatit ton, zonës ton, dhe këtu ke zona jonë s'ka ardhë akoma. Të lutem grini dhe njërë zërin. Pa tjetër, pse jo? E bloku sismiku, të palati me dy tunele. Lutem, se e kemi shumë problem se janë bërë jo vetëm ato dy gropat e elektrikut, po janë bërë dhe gropat të tjera. E kuptova. Okej. Okay. Faleminderit shumë. Faleminderit juve tash. Ditë mbar, faleminderit shumë për telefonatën. Vijon komunikimi me ju, jemi drejt për drejt në Ora News Radio 96.7 MHz dhe në live stream në oranews.tv si çdo ditë nga e hëna në të shtunë. Takimi në fundit, në fakt të kësaj jave. Alo, ule një zëri, tani si të doni, nuk është problem, por vetëm nga pëngon dhe ju dini këtë. Shë një ndër element që asinë nuk është rregulluar në gjatë këti rrugëtimin dhe rita nishëm. Kjo e televizorit, edhe në shpinë do njëherë, ule. Kemi telefonat tjetër lënd? Kush? Okej. Okay. Regjia jonë si për herë. Presim telefonat në 068-9-00-008-068-654-639. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Alo, mirëdita. Urdhëro. Përshëndes, Klodesia. Përshëndesim dhe ne, mirë, si e? Desha të temë për një qështje. Po. Rrugët tona ka shumë djema të rinë që ikin me shpesin maksimale. Dhe është një problemi mas për ne kjo. Duke kaluar në krosin, unë në qëlloj mua, më ka qëlloj kështë të fërës, një rast kur isha në krosin e shpesis, isha me 110. Ndërsa, personi që isha mbrapa me, se isha profesion për të kaluar, do jetë në kranë të tërë, në jipë të sinjal me drita. Ishte me 170. Në një moment, kur unë u afrova për të kaluar në krahun tjetër, ndaluan edhe të dy krahët, sepse kishte bllokim rrugës. Po, që ndron personi ande me ata, më hap zamin mua. Thot, pse nuk më hapë rrugën? Po kalo, thashë tani, pse ndalove aty? E disa të bëjnë, do të vrasë në ty me ishe me gjithë me i themë, nuk është kjo punë me të vërarë, është me ndërgjegjen e njëriut. Pra ndaja ka shumë nga këto që duhet policia të vëjnë do një dronë që t'i shikojnë se nga të smoj që të bëjnë aksident që të ferin për para që ikën me shpesim e rësit. Mërshë.
Jo, është një shqetësim shumë më afër, sidomos në rrugën nga Lushnja në Durrës te Tirana në Durrës. Saktë. Shiko, ka ardhur një kohë që duhet themi të kujdesemi për vetes, se tjetri kur s'kujdeset për kokën e ti, imagjinot kujdeset për kokën tënde. Po nuk ishte ky rast, se ka pasur disa raste të tjera që po ta ndjesh çështën. E kuptoj, s'po them vetëm për këtë rast, po them edhe për raste të tjera. Secili të kujdeset vetë se tjetri kur, shiko, të ecësh me atë shpejtësi më ramon se sa thoni ju. Okay, është po, nuk e di domethënë ti. E frikshme. Me që mund të presësh nga tapas? Jo, policia duhet të vejë kamerat, ose duhet të vejë dronë. I bje që ta vëmë kamerën në gjitha rrugët pastaj. Dronin pra një në një vend duhet ashtu. Pa tjetër. Kontrolloj. Pa tjetër. Mirë ndërruar, falenderoj shumë. Me kujdes, gjithmonë me kujdes. Me kujdes se duhet. Kemi telefonat tjetër në linjë, alo, përshëndetje. Okej, pse kështu më lënd? Kush do flas? Po pra tamam. Edhe audion që do dëgjohet në pa. Zotri ule zërin. Presim pak momente, jemi në minutat e fundit. Edhe 5-6 minuta kohë. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë jeni në mira. Mirë. Faleminderit. Ju falenderoj shumë. Përshëndetoj. Na tremon se që kërkova ndihmë dhe për ogjakun edhe gjithë këto komshiu, si më thet, ndihmoj komshiu, edhe nuk shkoj gjallë pa të falendëruar. Shumë falënderime. Si ishte kjo si ku ndihmove se nuk e dëgjova? Ah, jam ndihmove se rrugën për ogjakun që thashëm. Kuçi ku të dëgjojmë që na bën tym kret. Tashi e kam me komshin. Ai do ta di pjesën e vet, unë timin. Do nuk u kloshim unë. Ti do të thotë me marr kompaninë e gjashtëve. Me marr dion kot. E për herë. Sa të kishin ona. Si vetë djalë vogël. Djalit e ka vetë shumë. Tashi ni falendim pa fak këtë. Të tre djalin mirë dhe qofsh 110 me sa të kesh. Shumë faleminderit ju. Ja faleminderit, sa të jem gjallë, faleminderit. Po jo pse s'bëm gjë neve. E ke bërë shumë bukur. Më të më rrugën. Soni di çfarë jam gjatë të parë ty mi. Ai vaj, ai vaj. Faleminderit nëna, faleminderit. Për qafoj shumë. Po unë të ke. Mirë. Të dy njëri tjetrin atëherë. E mbaj po të ka qenë goxha e lezetshme si biset me zonjën para disa kohësh. E mbyllim. Ishte gjithçka për këtë emision. Faleminderit gjithëve që u bë pjesë e programit, megjithëse po jo, unë jam gati do më thëmë. Po. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urtë në po sieri? Si? Po sieri jeni? Po. Tani, ke përsëri për të mësil mua Lulita Lagji, ke për të mësil getat e gjamia. Të të sil getat? Më të gjamia. Po pse nuk, do më thëmë, i more dhe nuk të bënin, apo? Po, nuk bënin. Dhe më sa e vajza që do të sjellë të tjera kundrejt 2000 lekësh të poshtë. Po ja ato nuk ndrohen zonë se ato janë geta, janë domethënë po themi. Tani ato ishin të vogla, nuk ishin të numërin. Dhe kështu që ajo kështu e mendoj, dakor. Sa do të t'i ndroj unë? Sepse porosita 100 euro dhe nuk ishin numërin. Sa lek ishin? Janë shumë të vogla. Janë shumë. Sa lek ishin zonë? Janë shumë të vogla, nuk bëhet fjalë fare. Nuk bëhet fjalë. Po kush mund kam shumë porosi sot, si t'ia bëjmë? Si të? Kam shumë porosi sot, nuk e di si t'ia bëjmë. Po s'është problem. Kur ta mendoj, nuk e di pse më dolet më njëherë sepse nuk jeni posieri ju, po megjithatë nuk ka rëndësi. Zonë Julia, unë jam Klodi, jam gazetari i emisionit. Ua, Klodi. Qysh jam o Klodi. Lodi televizorit, a i suni ma e. Po ku më gjete mua? Ua. Si ua. Lodi më falë, shikoj, ditë se të kam marrë, jo, po pak, ke mundësit më të gjosë 10 minuta. Lodi më falë, ke që në falë, se unë jam, mosha mama sënde dhe i tikë me madhe bilet. Po nuk ka problem dhe pare. Lodi të gjosë, në ua, ua. Shiko nga zërit, po më dalësh të zërit, sepse të zërat jam shumë. Edhe, është zëjt i gjuar, po të shmjenë, nuk është, nuk
me gjitha të, Klodi, më falë. Po s'ka një falë. Marë në telefon, shiko përse të kam marë në telefon. Jo, po pse përfundove të... E kemi shpinë, dhe jo, Klodi, më falë, më falë, më falë. Më falë për momentin e parë. Po s'ka një përse ishte i lezeqëm si komunikim, s'ka lidhje fare. Ua, Klodi dhe jo, përse... Po mos arro... Okej. Jenë në televizor të amni direkt? A jena live? Po, live jemi. Jo, mërë. Ja, ndise televizorin, tani është ora 8:52. Jo. Po, live jemi. Qartua. Ja, po të ngretë duart lartë tani. Jo, sepse nuk jam në shpi, jam në lokal. Okej. Au, dhe jo, Klodi atere... Shpet për të mbyllur se jemi shumë vonë. Klodi, atere, arsua përse të kam marrë. Kemi ishtin mund të këta mija të këta lati darë, që të kam marrë 3 ditë që ngush gëmë, po nuk e ditë, duke të kam registruar numrin. Në selit, është e këtre gushi morë, është gjamija. Edhe, tashti, filona i gjamis. Në faktikisht, dhe sa përfajson zotin, ti duhet jeshe pajësor dhe i qetë, dhe të kesh qetësi. Këta qojnë, që në mëngjes, mirë atë të mëngjesit, që e hapin ato polantin, dhe në fund, pastaj Klodi, fillojnë, në orën 10, dhe deri në orën 10 mëngjesit, dhe në 11 natës, orë për orë nuk ndalojnë dhe e hapin dhe në qelë. E hapin dhe në fund, që në kanë për një lojanë, që jemi të palati barë i madhi që është dorë, dhe kemi gjamin mua aty. Dhe, tani, pëse nuk bëjnë dhe këta si të tjerë? E kuptova, e dashur, besoj që do kemi mundësi që të komunikojmë dhejrë tjetër, jam në limitet e kohës televizive, duhet të mbyll programin për sot, shumë falemderit dhe juve, e gjithë të tjerë që për pjesë e programit për sot. Fundjavë të bukur, takomi të hënë, qa. Ora juaj mundësohet nga Ecosoft.